Vrasja makabre e 8-vjeçarit Mateo Vasiu nga fqinji i tij Klodian Çalamani ka shkaktuar zemërim në mbar opinionin publik. Familjarët e vogëlushit kanë kërkuar dënimin me varje të autorit të krimit të rënd. Madje kanë ndërmarrë një nismë për të mbledhur firma të qytetarëve për dënimin me vdekje për Klodian Çalamanin, edhe pse nga kryeministri Rama kjo gjë është konsideruar e pamundur. Dënimi i fundit me vdekje në Shqipëri është dhënë nga gjykata e Fierit më 11 qershor të vitit 1992 për atë që u konsiderua si masakre e Libofshës. Më 29 maj të këtij viti, pesantar të familjes Pupa përfshirë një foshnjë disa muajshe u gjetën të masakruar me sende të forta. Lajmi drithëroi gjithë opinionin duke injektuar pasiguri për jetën dhe mosbesim në strukturat e shtetit. Dy autorët e masakrës, vëllezërit Ditbardh dhe Josif Çuko, u varën më 25 qershor të vitit 1992 në qendër të qytetit të Fierit në orën 2 më pak se një muaj pas krimit makabër. Një veprim dëshkues që do të statistikohej i fundit në historinë moderne të Shqipërisë. Dërsa ajo që mbeti pa u thënë për 18 vjet me radhë ishte mënyra se si u zbuluan autorët e masakrës, prova që u grumbulluan kundër tyre dhe fakti nëse ata e pranuan apo jo krimin. Të gjitha këto për herë të parë u zbuluan në një dokument sekret asaj kohe që u ka shkuar të gjitha degëve të rendit publik në rrethe. Sipas dokumentit, dy vëllezërit arritën të hynin në banesë pasi kishin mundur të përkulnin hekurat e dritares dhe kishin hequr xhamin e superluçës. Në dosjen hetimore thuhet se pasi vran pesantarët e familjes Pupa, autorët u larguan nga shtëpia duke marrë një valixhe me vete, të cilën e kishin shqyer dhe hedhur në periferi të fshatit. Zbulimi i autorëve u bë për shkak të gjurmëve të lëna në vendngjarje që rezultuan të Ditbardh Çukos, në atë kohë 24 vjeç, dhe të vëllait 2 vite më të vogël, Josif Çukos. Në dokument thuhet se në momentin e ndalimit vëllezërit pranuan se kishin kryer vrasjen për motivin e grabitjes dhe hakmarrjes, pasi Agim Pupa kishte dashur motrën e tyre dhe e kishte lënë atë.